Rrjeti I shantazheve dhe gjobave, detajet e reja që po tronditin dosjen e Fierit, rasti që tronditi opinionin publik, ku 3 vajza u filmuan duke dhunuar brutalisht një 17 vjeçare në Fier, vijon të marrë zhvillime të reja. Pamje tronditse të publikuara disa ditë më parë nga Albania Dictionary sollën reagime të forta në mbar vendin dhe vunë në lëvizje organet e drejtësisë. Tashmë, ndërsa hetimet vijojnë, po dalin në dritë pretendime të tjera që, nëse provohen, mund ta zgjerojnë ndjeshëm dosjen. Në emisionin Top Story, gazetari Eraldo Harlica deklaroi se, sipas informacioneve të siguruara prej tij, 3 vajzat që shfaqen në videon e dhunimit të 17 vjeçares dyshohet se, së bashku me të dashurit e tyre, kanë vepruar edhe në raste të tjera përmes një skeme shantazhesh me qëllim përfitimin e parave. Sipas Harlicës, një nga episodet lidhet me një efektiv policie, I cili ishte kontaktuar nga vajzat dhe ishte ftuar në një hotel me arsyetimin se dëshironin të bisedonin për situatën e krijuar. Gazetari pretendoi se, pasi efektivi mbërriti në hotel, atij u bën foto dhe video të cilat më pas u përdorën për ta shantazhuar dhe për t'i kërkuar para. Ai shtoi se, sipas burimeve të tij, nuk ka pasur marrëdhënie intime mes efektivit dhe vajzave, ndërsa pretendoi se qëllimi I gjithë skemës ishte krijimi I materialeve komprometuese për t'i përdorur më pas për shantazh. Sipas gazetarit, dyshimet nuk kufizohen vetëm në këtë episod. Ai deklaroi se vajzat, bashkë me të dashurit e tyre, mund të kenë përdorur të njëjtën metodë edhe ndaj personave të tjerë, duke I joshur, fotografuar apo filmuar dhe më pas duke u kërkuar para. Polici ishte joshur nga vajzat, I kanë thënë që duam të flasim që të mos kishin probleme. Këto vajza e kishin thirrur dhe I kishin dhënë vendodhjen e një hoteli dhe aty I kanë bërë video dhe foto policit duke e shantazhuar. Dhe më pas I kanë kërkuar para duke e shantazhuar, nuk ka pasur marrëdhënie intime me sa kam dieni, thjesht momenti që ka shkuar në hotel madje I kanë marrë dhe lek. Bashkë me të dashurit kishin rrjet shantazhesh dhe gjobash. Besoj se prokuroria do të dalë me akuzat të reja sepse janë vërtetuar raste që këto vajza gjenin burra, I ftonin në hotele dhe pasi I fusnin në dhomë, bënin foto e I shantazhonin. Madje edhe në semafor u futeshin në makina dhe bënin foto e video dhe I shantazhonin, u shpreh gazetari Eraldo Harlica. Deri tani, prokuroria nuk ka dalë me një njoftim zyrtar për këto pretendime. Pritet që hetimet të sqarojnë nëse bëhet fjalë për episode të tjera që lidhen me të njëjtët persona dhe nëse ndaj tyre do të ngrihen akuza të reja. Përfundimi filozofik, dehumanizimi I tjetrit dhe kriza e nihilizmit modern, përtej neneve të kodit penal dhe procedurave hetimore, kjo ngjarje mbart një peshë të rëndë ekzistenciale që duhet na vendos përpara një pasqyre si shoqëri. Kalimi I menjëhershëm nga një akt dhune fizike I regjistruar në video drejt një skeme të dyshuar të shantazhit tregtarizon plotësisht dinjitetin njerëzor. Në terma filozofik, ajo që shohim këtu është rënja totale e parimit kantian, I cili dikton se njeriu duhet trajtuar gjithmonë si një qëllim në vetvete dhe asnjëherë thjesht si një mjet. Për protagonistët e kësaj kronike, tjetri ka humbur statusin e qenies njerëzore të denjë për empati. Viktima e dhunës kthehet në mjet për të ushqyer egon apo pushtetin e çastit, ndërsa shënjestrat e shantazhit kthehen në thjesht monedhë këmbimi për të zhvatur para. Kjo nxjerr në dritë një simptom të frikshme të kohës sonë, nihilizmin moral. Në një botë ku vlerat tradicionale dhe busullat shpirtërore janë zvendësuar nga kulti I parasë së shpejtë, I suksesit sipërfaqësor dhe I pushtetit me çdo kusht, krimi nuk përjetohet më si një thyrje morale, por si një biznes pragmatist. Kur privatësia, frika dhe gabimet e tjetrit kthehen në mall që mund të monetizohet në hotele apo semafor, ne nuk kemi të bëjmë thjesht me një thyrje të ligjit, por me një degradim të sensit ton të humanizmit. Drejtësia ligjore mund t'i ndëshkojë këto akte, por shërimi I kësaj zbrastie morale mbetet sfida më e madhe e shoqërisë sonë.